Kristian, si nis për 2 dita? Ai e person që zjo është kaq herët sa kemi ne intervista tona? Po, si jo e merit se kemi se e së vitin gjithmonë mjest, edhe si jo e merit po këto arsye, se jo dhe si jo është anë ora 11, se e keni stërvitjen në mëngjes herët, domethënë apo fillimisht stërvitën arbitrat, ikën ata pastaj ju. Ma ata më tjetër. Jo, e kemi në mëngjes. Në mëngjes, domethënë që po kam përshtypjen që luash në këtë lloj në këtë lloj nivelesh, stërvitja duhet të jetë shumë e vështirë dhe janë të fortë ata të cilët arrin ta përballojnë apo jo. Po, normal, është pak më vështirë se se dhe këtë fusha, neve kemi stërvitë në mëngjes, po paka shumë rrim në ora 9 dhe i në orën 3 gjithë, se ikën gjithë dita. Ti i në orën 3? Dhe i në 3 gjusëm. Po, dhe i në 3 gjusëm. Edhe në dregën atje. Dregën është atje. Jo, po kemi vetëm një orë gjusë, 2 orë në fusë, por kush shkon para për masaje, për palestër, mrapa e njëta gjo, edhe oraret janë sera tamë. Po, Inzaghi, kur paraqitet, kur vjen, në qorë, vjen qik më vonë, besoj, se e zbën palestër. Pipo. Jo, këto nuk e di, po sigurisht, trajnerat, rridhem shumë këtë fusha, se organizojnë gjitha gjorat, gjitha ndeshit me ku do luim, edhe ata mund të rinë dhe mas ditë, mund të rinë dhe në darkë. Dëmën, ju keni një kontakt të intensiv me stafin teknika, po dhe me trajnerin vetë, dëmën? A i është atje i pranishëm gjithë kohës, edhe kur e një unë palestër e këshu gjërash? Po, ata e kanë zyrën e vetë dhe rinjë gjithmonë ke zyrë atyre, pas ta i ka raste që e bojmë dhe video gjithë bashkë, e përgatitim deshëm, por ata shumica erve rinjë ke zyrë atyre. Mendon që zgjedhja vendimi jutë për të ndenjër të kinteri është mëj mirë se sa të kështë shkuar në një ekip diçka më poshtë, dhe të luaj më gjatë, pra, kjo është gjithmonë ajo dilema që shtrohet për lojtarë talentë si puna jote. Mos i kthe përgjigje. Pse? Se nuk je tifoz me Inter. Unë e kam thënë se erë dhe da vazhdoj të them që për mua nuk ka më mirë se ke Inter. Dhe unë erdha këtu, ka shumë kampiona, edhe më nimojnë qdo ditë për ditë, unë kam 2 vite këtu ke Inter i men, edhe kam mirë 100% grupë dhe lojtarë të më dunë shumë, unë i dua, edhe stërvitë me ata për mua është një ndër. Mendojnë që do kesh më shumë hapsirë në vitin që vjenë, pra, sepse para punës ti e ke dirësitur fanelën tënde, ke dhenë kontribut për ekipin dhe dyta disa nga lojtarët, edhe mosha, po edhe mund të largohen, flasë në repartin mes fushës. Pra, kam përshtypjen që lufta jote, në thonjë za lufta, se është luftë sportive, është me Barelën dhe me Fratezin, në rast se këta dy qëndrojnë, sepse mendoj që Mkhitaryan mund të, po kalon një farmoshe, pavarësisht se edhe ai ka shkëlqyer këtë vit, Çalhanoglu gjithashtu, pra, Interi nuk e ka problem, problemi i vetëm i Simone Inzaghi është vështirësia zgjedhjes, kë nga ju të aktivizoj, sepse ka garanci të plot, të pestë ju që luanin mes të fush. Po, neve dim se kush lunë bon mire, është normale që gjithë të lujmë, por unë e shofë lejtarin që kam përpara që është 30 vjeqë, ka eksperienci Çalhanoglu, edhe si shtash, unë kam shumë ko përpara, por nuk e dhja do kem shumë minuta, kjo gjë nuk i dhjetë, unë e sigurisht do jenë gati dhe përgatitur ku të mipet shansi. Me thënë drejtën e prishësim të shikonin të Udineze, qoftë edhe minutën 60 apo 70, pse nuk ndrojë, pse nuk... Nuk e të ndeshe tjera, kolegë, jo, po sepse ishte koha për turnover, pse mos të bënte? Nuk e di. Ashtu është parështyshme. Këtë gjë nuk e di se kemi një trajneri Bonai zgjedhjet, por në atë moment futi Sanchez dhe lujte me një sulmusëm shumë. Po pra, është hera e parë që aji nga 3-5-2-shi kaloj në 3-4-3, që s'para e bënë, dhe me thënë. Do dhe me fitu me, do dhe me fitu me gjitho kushtë. Ajo ishte, loja për i shkonde në atë loj mënyrë. Tani, a është e vërtet që juve keni dëshirë që ta festoni, pra, këtë titullin kampion, duke mundur Milanin derbi, pa është, sepse unë këte e vura re nga goli që bët në Udine, momenti që shënoj Fratezin Udine, minuta 93-94,
Kishte një çlirim 95 po. Nuk e mbyllte ai lojën pa Bogor. Kishte një çlirim kaq të madh sepse vetëm këtë mënyrë Juve përveç Scudetos, mund ta festoni duke mundur Milanin dhe kjo është kënaqësi shumë e madhe për ultrasit dhe për tifozët e zakonshëm të Interit, mirë se këta janë gjithë ultras. Po. Dhe e dyta, mundet që akoma të jeni në garë për të thyer rekordin e 103 pikëve të Contes duke fituar të gjithë ndeshjet matematikisht deri në fund. A është vërtet pra janë këto dy objektiva në klub? Po, e dim se janë dhe këto dy gjërat, po të them drejten, gjoja kryesore është ta fitojmë. Nëse ke një peng, unë e di cilin peng e ti, sepse ne të ndjekim, është goli me Barcelonën i munguar, që do të thotë, imagjino se... Po, mirë ma. E pe Haaland dje, dhe më thënë, rutullojnë e përfush. Pra, sinqerisht, dhe më thënë, tani, në kuptimin misor të fjalës, a të mundon ajo, a të vjen i natë, a të vjen të kafshosh gishtat, kur thua që pse nuk e bërë atë gol? Të kujtoha të më dhe në herëmbasere? Po, mund të thema koma se ta bësh një gol në Camp Nou është një hondër, por ajo aksioni shkoj këshu, edhe s'kam që boj, këto janë mësime për erë të tjera, edhe nuk ka problem, këshu mëson, edhe i përmison se e gjorat. Është normale që nga njëre me ndoj, por si thash me nga intervjist tjetër, unë nuk kam flejtë për 4 ditë, por i me tani i ke gjorat edhe s'ka problem. Por analogji, aksion ishte i ngjashëm me këtë Genoas. Pra, praktikisht, nëse ti nuk e bërë, së nuk shënove do në Barcelonën, ja ku e korrigjove, do të thotë, vjen një moment dhe lojtari piqet edhe nga ana psikologjike. Kristiani është i ri fare, është vetëm 22 vjeç apo jo? Po, ka një karrierë të gjatë. Por luan si një 27. Pra, pjekuri, unë e shoh me kontaren apo.